I nderuar hoxhë, kam një hall, të lutem shumë. Burri nuk e mban veten hiç, i vjen aromë e rëndë, nuk e mban fare higjienën personale. Aromë e keqe i vjen nga goja, po kështu edhe nga teshat, rrobat. Është punëtor, është i mençur, punon shumë, sjell në familje, po kjo pjesa e higjienës mua po më shkatërron jetën. Unë e këshilloj vazhdimisht po ai nuk ma merr parasysh hiç dhe këtë gjë unë po e vuaj shumë. Halle halle kjo botë, subhanallah. Subhanallah. Që islami kësaj pjese i ka kushtu shumë rëndësi, subhanallah. Islami pjesës higjienës personale i ka kushtu shumë rëndësi. Abdesi, misvaku, gusli, subhanallah. Vetë pejgamberi alejhi salatu selam i, i kushtonte rëndësi kësaj pjese. Vetë Islami e thotë parfumosjen e ku di unë etj etj. Ka njerëz që s'e kanë heq akoma injorancën. Për këtë arsye tregohet që Abdullah ibn Abbas radiallahu ta'ala anhu para se me ardhë në Medine, ka qenë me nxënësit e vet, edhe ka ndalu diku atje dhe është larë, është pastruar, është parfumos, është krehur, pastaj është fut në Medine. Dhe i ka thonë njëri prej nxënësve të tij, i ka thonë, o sahabi, o shok i pejgamberit alejhi selam, pse e bëre këtë punë? Tha nëse duam që gratë tona të jenë sa më të paraqitshme për ne, edhe ne duhet të jemi sa më të paraqitshëm për gratë tona. Kështu që kjo është reciproke, nëse do që gruaja jote, domethënë, të jetë sa më e hijshme dhe më e paraqitshme siç don çdo mashkull, atëherë kështu duhet të jesh dhe ti për gruan tënde, për bashkëshorten tënde. Që me të vërtetë dikush mund të habitet, po ky është problem serioz vallai. Ky është problem serioz. Madje në librat e fikhut prej gjërave interesante flitet pikërisht për këtë temë kur qëllon gruaja e tillë. Kur qëllon gruaja pise. Në librat e fikhut, në kitabin e talakut, përmendet si mesele, a lejohet burri thotë që ta ndajë nëse i qëllon gruaja pise? Po kjo vlen dhe për palën tjetër. Kështu që pse duhet me e çu punën deri këtu? Subhanallah. E rëndësishme motër bëj sabër, këshilloje, fut prindrit në lojë, fut njerëzit në lojë. Ose hapi lavazh. Sa herë të vin në shtëpi fute.